Paso, çdo të premte ora 6 Top Albana Radio. Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të pasos për të falendëruar partnerin ton Jute Credit, edhe të papriturat e kanë një zgjidhje, thjesht kalo nga Jute Credit dhe merr paratë që të nevojitet në vetëm 7 minuta. Mbaro punë me Jute Credit. Përfundoi Holanda me Ekuadorin 1-1 dhe tani situata është e hapur për të dyja skuadrat. Bashme ne në këtë pjesë të dytë na është bashkuar dhe ish kapiteni i kombëtarës Lorik Cana. Lorik, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi me Ed Manushin, Lorenzo Eminin, Gzim Sinematin në Top Albane Radio në Paso, po diskutonin për botrorin, nuk e di si i ke parë skuadrat në këto ndeshjet e para që janë zhvilluar, ndonjë ekip që të kalon për shtypje të mira, në nga një tjetër që prisje diçka më shumë, nuk e di si e ke ndjekur botrorin. Po kryesisht në ndeshjet e para i kom ndjekur një pjesë të mirë të ndeshjeve, pastaj po dy ditë të fundit kam qenë pak me lëvizje, nuk kam pas mundësi me ndjek gjithë. Por le të themi këto skuadra pretendente apo këto skuadra të mëdha i kam pas mundësi me ndjek edhe. Edhe si gjithë besoj kemi pa një kampionat botëror të hapur. Aha. Me disa surpriza, me disa skuadra të cilat le të themi i prisim që në ndeshjen e parë më në nivel, mendoj për Argentinën, mendoj për Gjermaninë. Pastaj është edhe pjesa e bukur, sepse kur shohim edhe këto skuadra të vogla që i mundin ato të mëdha dhe festën që bëhet në vendet përkatëse, atëherë bën edhe më magjike, po një Francë e cila gjithsesi siguron një minimum performanse për nivelin që ka dhe sidomos forcën që e kanë sul. Një Brazil i cili pothuajse kishte edhe të gjithë tifozët shqiptar me veti. Sa të bëri përshtypje kjo gjë. Lorik, duhet me pa. Lorik, akoma herët për të pasur një dashur të qartë. Po. Lorik, ishte i bukur një fakt që rreth çak stadiumit ku lunte Brazili ishin rreth 30-40 mijë me bluza Brazilit. Po ti afrosh nga afërta, nuk ishim brazilian. Nuk ishim brazilian, edhe thoshte që brazilianët e vërtet, ta si vera që është origjinë kontrolluar, ishin fushta, kurse këta jashta me uniforma nuk janë brazilian, po janë adhurues nga gjithë bota. Që shkojnë për Brazil. Po. Ti vet Lori keni çik preferencë për ndonjërin nga kombëtarët, nuk e di, Franca apo Zvicra ndoshta. Ja, unë në mënyrë pak normale, duke qenë edhe shtetat francezë, normal që edhe kaluara ime i poj edhe tipo për Francën, ajo është normale. Pastaj Franca me të edhe ne që jemi pak edhe të Kosovës, ka shumë tifoza Gjermanisë, mund ka përqyë edhe gjithmonë Gjermania. Pastaj jënë edhe këta djemë tonë që lujnë. Qelui në Zvicër dhe më shumë granitin i cilin jezi kom qef që të arrit dishka të mirë dhe me edhe ajë si kapiteni i Zvicrës, po që nëse duhet të zgjedhë, më zgjedhë i Francën normal. Po, maradhës. Lorenz, kishe dishka? Jo, për kësi do ta pyes ku do luajm padel, se për kontrollin e pyetë ti. Po pa vesi deri me Lorik. Meqë ka një pyetje për padel, si shkon turneu Kosovës Lorik i padelit? Po, të diellën e kemi turnirin e parë të Kosovës të padelit. Edhe është kampionati kombëtar, ëh? Kampionati është aktiviteti i parë, kampionati. Federata e Kosovës padelit organizon. Sa sportistë marrin pjesë? Mfal? Sa sportistë marrin pjesë? Po janë 20 skuadra, janë 40 sportistë. Po mirë, goxha mirë për një. Shumë bukur është, po ti asnjëherë s'ke gjetë bileta, më gjet dy bileta këtë radhë. Aksesi është i lirë, aksesi. Ta merr ja unë Gzimin, po ky s'dit luaj mirë me Lori, ka mallse humbim. Lorenz, si dilni ju të dy me njëri tjetrin kur luani? Po unë kam luajtur bashkë me Lorikun, kështu që s'kam luajtur kundërshtar. Nuk je kështu si, nuk është Loriku si Bogdani që të rreth mirë domethënë. Njëri që luajtëm në Romë me dy italianë bën për ufton. Manushi, kishe diçka? Jo, desha me pyet Lorikun pak, po ky botrori Dimrit si e shef Lorikun në aspektin e ka të njëjtën vëmendje, mos duket pak si dytësor për momentin botrori. Në Tiranë nuk ka shumë interes për ndeshje, për shembull, për ndeshjet e orës 11:02, shoh akoma lokale plot, njerëzit nuk i shoh faqe interesuar, saç mendoja unë do ishte në qershor ky eveniment. Ç'a ide ke? Tani, kjo është më shumë një është më shumë një zakon e cila le të themi ne në Evropë që jemi
është në verë dhe zakonisht shumicën e verë e vendeve të botës është vera. Dhe nëse për shembull botori bëhet edhe në hemisferin jugor, qartë, në ato vende si Brazilia apo Argentina, pavarësisht atje nuk është asnjëherë ftoft. Por është më shumë një diçka në zakon që ne kemi mësuar, domethënë si mësohet trupi për organizmin tim, mësohet në një moment të caktuar duhet të han drekë, në një moment të caktuar duhet të pushon dhe të flet. Dhe ne jemi mësuar që të botërorin ta kemi gjithmonë në qeshorë korrekt. Kjo është. Pastaj është hera e parë, nuk e shoh diçka shumë le të themi problematike për ta parë si eksperiencë. Ata vendet struktura atje janë përgatitur, stadiumet janë të mëdhej, a hyrë në këto polemike dhe debate, sepse sigurisht ka hapësira shumë ta për të biseduar, por unë mendoj që një botëror një herë kështu në dimër për ta provuar, edhe pse jo, nuk është ndonjë problem. Nuk jemi të mësuar se të gjithë kanë të fokusuar dhe ne që ndjekim sportin e futbollin, jemi të mësuar që të jemi mund mesin e sezonit, kalon nga disa kompeticione si janë kampionatet kombëtare, Champions League, janë në vëmendje gjithë aty dhe një moment shkëputet ajo dhe bëhet një kapitull i një kampionati botror. Por mund të them pse jo, është mirë që të jetë provuar edhe të shohim si jam. Botori mbetet botor, ndoshta me një fokus më ndryshe. Unë e shifsha edhe teleshikueshmërinë në Francë. Në krahasim me 2018 ka më shumë teleshikues tani se sa në 2018. Domthon është pak interesante për ta kuptuar, po botori mbetet botor, është magjik. Shpresojmë që edhe ne si shqiptarë ta shijojmë edhe ne njëherë. Okej, Lorik, faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt. E falenderoj Lorikun për këtë lidhje në paso. Vazhdojmë pak diskutimet edhe në lidhje me Ronaldon, sepse ai dje bëri një paraqitje të jashtëzakonshme me golin që shënoi, duke u bërë lojtari vetëm që shënon në 5 botërorë, dhe është një gjë e jashtëzakonshme që të shënosh në 5 botërorë, sepse do të thotë që ai për shumë vite është në nivele të larta, kontarja e tij është në nivele të larta. Është një gjë e jashtëzakonshme që nga 2006 të shënosh në çdo edicion të botërorit. Është vështirë që mund t'ia thyej dikush këtë rekord Ronaldos apo jo? Si mendon ti? Gabi, i thyej Gabi. Kishte një e ti si thoshtë sot Manush me një vënd 7 vjetë sa e nisi, pse Manush, thoshtë e qëtë rekordin me 5 me atë kokë që ka Ronaldo duhet dhe ke i 6 a i zdor, nuk dorëzohet kur asë njeri i moshës ti Manush nuk kërcen aq lartë në 4 botëror kishin shënuar më përpara Maradona, Uwe Zeller, ishte Pele, Uwe Zeller, Klose po. Por duhet të thënë diçka që ai në botërorin e 2006-s kur ka shënuar për herë të parë ka bërë vetëm një gol. Edhe në 2010-ën vetëm një gol, edhe në 2014-ën vetëm një gol. Në 2018-ën ka bërë 4 dhe goli që shënon shumë statistike veçante. Goli që shënon edhe në NBA, 8 gola ka edhe në NBA. Më i miri, që është plas dorë. Më i miri që është Steph Curry, thotë ka 200 ndeshje thotë me radhë që bën nga 3 pikë. Ai ndeshje ka 30, 40, edhe 50 ka. Po numrojnë dhe 3 pikshin, që po ndërpritet apo jo. Është bukur shumë. Edhe ai fillon me një gol, me dy gola pastaj rritet. Po e gjitha ajo që tham për Ronaldon që e gjithë kjo situatë që po i kthehet kundër në fakt edhe situata me Manchesterin, brenda Portugalit. Kundër nuk mund jo, pse kundër. Adrenalina që do t'i krijoj, do t'i shërbej për të qenë në këtë formë me Portugalin. Ta kështu po e shikojnë. Ai sigurisht ndryshon në atë kur vesh fanellën e Portugalisë bëhet një Ronaldo tjetër. Madje po të shikoj edhe kur u kënduai himni, po lutonte. E ndjen shumë ai të botror, se është një botror që është i rëndësishëm edhe për karrierën e tij. Ai vetë i ka marketing Manush. Ajo që tha, shikoj, marketing. Kjo është çfarë? Ai do të qasë çdo botror që ishin lot natyral. Jo, më i famshëm. Çdo botror duhet të qasë. I papuni më i famshëm. Edhe unë dua të jem i papuni më i famshëm si ai. Kjo është shpreh kinematografik. Shkojmë në publicitet. Paso, çdo të premte orë 6 top Albana Radio.